Au përpoq të mashtron të NATO, të angazhon të në ndërtim në Porto Romano, në port në rigjoja për interesat NATO-s, në mënyrë që të mbulohi vjedhja të mershme që po i bën portit të Durrësit. Sigurisht u tregua ashtu si ç'është, i pangopur, i verbur, po NATO-s mund ta mashtroj kur. Pra, kam miratuar një akt që shkel çdo ligj të Shqipërisë, kushtetutën dhe marrëveshje stabilizim asocimi. U thot shqiptarve se do investoj investitori 800 milion, njëherë 1 miliard, njëherë 800 milion me radhë. Mashtrimet pa skrupull. Ed ai që quhet investitor strategjik, ai deklaron se do investoj nga paratë e mia gjithsej 79 milion euro. 79 milion euro. Dhe do marr kredi po kaq nga banka. €700 milion euro apo 1 miliard sa doj të thot, i përkasin investitorit Klani Rama, para droge, para krimi, para të pista, dur si shnohet, ashtu si kur s'ka qenë kur në simbolin një megalevatrice të të mershme. Këtu para jush kam denancuar operacionin që po kryet, vjedhjen e të mershme që po bëhet me Bitcoin. Këtu kanë zbarkuar policit e vendeve kryesore në Europë, sepse rrjeti call centrave i identifikuar tani të një biznesmeni që quhet Amantio Sifi, biznesmen pushtetja i,